I 89 i me radhë Demush Krasniqi dha dëshmin para dhomave të specializuara në Hagë në gjykimin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit. Krasniqi u pyet rreth arrestimit të Cendeskut dhe Jakup Kastratit, teksa pati fjalë lavdëruese për krerët e UÇK-s që pëmbahen në Hagë. Media shtypi ka raportuar se ju, Zoti Hoti dhe Femi Kryeziu, keni qënë tri personat që keni arrestuar Zotin Desku dhe Kastrati, kështu? Shumë media kanë raportu për arrestim timin, ne i kemi arrestu, nuk është e vërtetë. Krasniqi tha se Cendesku dhe Jakup Kastrati ishin marrë nga dy persona të panjohur, të cilët kishin ardhur me veturë. Nuk më ishim të sheshim në të ta asgjë, përveç uniformës që e kishin, si ushtarë të ushtërisë shërbimtare. Nuk keni parashim Thaçin ditën që Cendesku dhe Jakup Kastrati hynë në veturë, kështu? Ka qenë, nuk e kom pa, edhe si ishte. Krasniqi po ashtu tha se Gani Krasniqi dhe Isni Kilaj nuk kanë pasur rol në arrestimin e tyre. A jeni në dieni që Gani Krasniqi dhe Isni Kilaj kanë pasur një mëri personale lidur me personat që kanë vazhduar që të mbesin brënda degës së LDK-s në Malishev për Shirtu dhe Cendeskun dhe Jakup Kastratin? A i dini këtë gjë? Ska në pasë mëri nga askush. Gjatë dëshmisë së tij, Krasniqi tha se ka marrë porosin nga shokët e tij që t'i përshëndes krerët e UÇK-s që pëmbahen në Hagë. Zyra prokurorit të specializuar u interesua të di se kush janë këta persona, por që Krasniqi nuk përmendi emra. Njoftë ekonomisë